E stolisur dikur me foto dhe sende personale të ish diktatorit komuniste Enver Hoxha, struktura 21 metra e gjatë në formë piramideje në Tiranë simbolizon regjimin izolues që udhëhoqi Shqipërinë deri në vitin 1990. Ishte një arkitekturë jo si të tjerat, dilte nga totalitarizmi i asaj kohe dhe për këtë arsye përmbante vlera të tjera. Po nga ana tjetër, duke qenë se funksioni vetë fillestar u nis për një muze apo mazoleum, më saktë të shprehemi, kjo ishte arsye pse njerëzit donin ta shuanin shenjën e vetme që mbeti nga gjithë periudha e komunizmit. E projektuar nga arkitekt përfshir vajzën e ish diktatorit Hoxha, ndërtesa përfundoi në vitin 1988. Ai më ofrua dhe më tha, Landha, sota do bësh preventivin e fundit, çfarë të duhet për materialet, deri në fund të muzeut, sepse tha, nuk do sjellim më, se arka e shtetit është bosh. Atëherë unë që në atë moment kuptova që ky muze do ishte lopata e fundit e varrosjes komunizmit. Dhe kështu qelloi, sepse fill mbas muzeut ra monumenti dhe komunizmi dha dorëqe. Kjo ndërtesë unike tërheq turistë të huaj të cilët shfaqin interes për ndërtesat e stilit komunist në Tiranë. And I saw in Tirana a lot of the old communist buildings are here. Në Tiranë kam parë shumë ndërtesa të vjetra komuniste, por dhe shumë ndërtesa të reja. Jam vërtet e befasuar nga kjo. Më pëlqen ky qytet dhe do t'u arrofej këtë për voj miqve të mi. City and I will tell our friends from this place. Pas rënjes së komunizmit në vitin 1990 dhe tranzicionit në demokraci, piramida u përdor nga fëmijët si qendër argëtimi për shkak të mungesës së parqeve. Më vonë, ajo u shndrua në një klub, u bë qendër e një kanali televiziv, madje u përdor edhe si një objekt nga NATO-ja gjatë luftës së Kosovës në vitin 1999.